A një ndryshimin po e presin nga Zotit, të vi Mesia këtu, apo të vi profeti dhe ta të bëj, besoni që nuk ka për të ardhë për nese, ka shumë hau e botë. Me qënë se jemi një vit nga zgjedhjet e 14 majit, një viti më parë, por ndoshta edhe një vit larg zgjedhjeve të ardhshme. Çfarë ndodh me Adriatic Lapaj nëse këtë sfidë nuk e fiton? Sfidën që i ke vënë vetes me parimet e pari dhe më pas me politikën të 30 e ca vjeçare. Ne nuk i ndajemi këtyre parimeve. Ajo që unë them me garanci të plot, është që nuk do t'i trashëgojmë këto parime. Pra do luftojmë deri në fund pa bërë pazar për këto parime. Atë ndajnë qytetarët. Nëse qytetarët në gjithë vendin ne na japin 1000 vota, do të thotë që nuk kemi për këtë punë, më, do ta lëmë. E kuptoj. Po, se duhet me qëndër i sinqert me veten. Nëse në gjithë vendin japin 1000 vota, por nëse në gjithë vendin qytetarët japin një masivitet votash, e cila ndoshta që herën e parë nuk përkthehet në pushtet absolut, me e marr Shqipërinë me e ndryshu direkt. Sigurisht që ata të japin një mandat besimi për ta çuar përpara gjën. Pra këtë e kanë në dorë qytetarët. Pra varet shumë nga mënyra se si do përkthehet vullneti popullor. Unë jam i gatshëm këtë luftë ta çoj deri në fund, pa asnjë negociat, pa asnjë tretje. Por do respektoj parimin absolut latin vox populus vox deus. Zëri popullit, zëri Zotit. Kjo është deviza ime në këtë rrugtim. Do më dhëj gjithmonë qëndrimi popullor, kjo është politika, po dua për gjëra private, do shkoj të bëj biznes pastaj në hautim. Milano, Londra apo Düsseldorf janë agjent të takimeve me diasporën për në vijim, meqense do jetë Rama? Ne kishim bërë Milanon, pa, e kemi bërë Milanon. Po. E kemi bërë në Milanon. E kemi bërë Romën, e kemi bërë Londrën, e kemi bërë Athinën, nuk kemi bërë Düsseldorfin, do të shkojmë në zonën e Köln-Düsseldorfi, do të shkojmë patjetër. Se qëllon edhe një ditë pas një ndeshje që kombëtaria shqiptare edhe në Hamburg do të luan atje, nëse jam korrekte me datën, kështu që shqiptar besa do të kem. Ashtu është, po pa rëndësi ka. Nuk më un prapë besoj që kryeministri një vendi mundi mbush. Mundi mbush. Nuk e kam, nuk rrit dot të merrem me atë. Më kupton, nuk jam aq naiv të them që kryeministri një vendi nuk e mbush dot një sallë. E mbush se është kryeministri një vendi. Qoftë për kuriozitet, qoftë një pjesë për reprezentacion, pra vjen kryeministri i vendit, nuk është kjo çështja. Nuk duhet krahasohemi, do të thënë të pretendoj unë që kryeministri i vendit tim nuk mushka dot një sallë. Po s'ka, kjo nuk ndodh. Çdo kryeminist të jetë. Dakor. Të jemi që flasim me këmb në tokë, mos. Kështu që radhën e ka? Tani në turin tuaj të Saranda në datën 19 maj, prezantojmë ekipin në Sarandë dhe pas Sarandës do shkojmë në Gjermani. Edhe me radhë, një herë brenda, një herë jashtë, një herë brenda në Shqipëri, një herë jashtë Shqipërisë. Dakor, ka kohë për të bërë fushat brenda dhe për shqiptarët jashtë. Faleminderit shumë zoti Lapaj për kohën. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Respekt.